nuk ndalën nga cmimet mes Ronaldo Sharkës dhe Luis Elit. Ju kemi parë më se dramat pas Big Brother VIP Albania janë akoma më shumë se sa brenda shtëpisë. Sot do ju tregojmë tjetër. Fituesi Luis Elit duket se nga cmimet me anë të patutëve ndër banorëve të tjerë të shtëpisë më të famshëm në Shqipëri nuk i ka patur veç në kuadrin lojës. Ai vazhdon edhe jashtë dhe po tërheq vëmendje me komentet që po bën në postimet në rrjetet sociale. Në videon ku shfaqet do përdorim me kjarë na i mori një koment nga Ronaldo Sharka. Të komentojmë pak se ka marrë tikun blu dhe ka lezet, i shkruan Ronaldo dhe Luizi u përgjigj me ironi nga një episod i ndodhur brenda shtëpisë Big Brother VIP. Tani që u bërë me tik blu, a e kalon dot pishinën, i shkruan Luizi, koment i cili ka marrë mirë pëlqime.